Kiara Tito reagon ndaj keqpërdorimit të emrit të saj në rrjetet sociale. Moderatorja e njohur Kiara Tito është një prej emrave më të përfolur në mediat e rrjetës. Pjesëmarrja e saj në edicionin e dytë të Big Brother VIP Albania dhe romanca me Luis Ellin po vazhdon të komentohet. Çifti që u martuan në natën finale të Big Brother VIP Albania, kohërve të fundit kanë gjallur dyshimet se janë në pritje të fëmijës së parë. Madje disa nga faqet dhe mediat e rrjetës kanë shkruar më tej duke pretenduar se Kiara ka komunikuar me ta dhe për të zbuluar gjininë e fëmijës. Por për këto lajme të rreme, moderatora ka reaguar përmes një postimi në llogarinë e saj të Instagramit. Ajo tha se në këto postime janë të montuara dhe as pak të vërteta. Teksa tutje tha se një gjë e tillë nuk ndalet dhe do të detyrohet të ndërmarr hapa ligjor. Për disa kohësh po shoh në rrjetet sociale të ndryshme, kryesisht në TikTok, videot e montuara që përdorin emrin tim për të shitur produkte. Nuk janë të vërteta dhe do të detyrohesha të ndaloni këtë gjë. Pasi nuk është fare e bukur, ka thënë të tjera Kiara Tito.